shumë Fadil Bislim Latifi, i lindur në Pollat, jetoj në Pojdia, rrugën Skënderbeu. I lindur Pollat që sa vite? Në vitin 1959. Me shëndet, mirë? Mirë, jam me shëndet, mirë shumë, deri këtë momente. Tregëm, kur ke qenë i rinë atë kohë, kur jo kanë fëmi, qysh ka qenë jeta? Pa jeta, kuptohet, ka qenë më e vështirë, gjendja ekonomike ka qenë për vete, flasën familjen time, kemë qenë gjendja shumë të mirë ekonomike, mirë po përgjeshmja, nuk ka qenë as e mirë, deri vitin 1972 kemë jetuar në Pollat, kuptohet, në fshatat je kemë, kom qenë edhe u si gjithë bashkëqytetarët e mi në Çoban, ose Barisit, të duhesh të quim. Prej vitit 1973 jetoj këtu shkollimin kuptohet e këm fillu në Pollat, 7 klasi këm kryu në Pollat, klasën e 8 edhe gjimnazin për Dijev, ndërsa fakultetin filozofikën në Prishtinë. Sa ka në vështira atëherë më shkollu, më shku në shkollu? Po, unë për veti personalisht këm pas të gjitha kushtet për arsye se baba ka punu, ka qenë me profesion sekretar shkolle, rrogat jenë konë të mira në atë kohë, përveç familjen e vetë ka majtë edhe dy vllaznit e ka pas edhe disa përshtërsime me nipa të cilët i ka shkollu edhe ata, mirë po neve familjes time si ka mungu kur zhë asë gjatë shkollimit, me libra, me fletore, me veshbothje, me gjitha i kem pas të mjeftueshme. Më tërgove që ke qenë edhe bojk, që keni mbajt si familje? Po, gjdo herë, gjdo pranverë, baba i blejke nga 15 copa dele, ato i kena ruaj deri në vijesht i ka hijek, gjatë këtu e kem pas. Këta gjdo herë i kem? Po, gjdo herë i kena ruajt, zbashku me të kusheri kem qenë, ata kanë pas më shumë se ne, për arsye se na nuk kem pas ato e vesh prej kurreshtje, baba i blejnë të gjdo pranverë, ndërso dy kusheri tjera, ata kanë pas bakti shumë më shumë se na, me ta kom qenë gjdo herë me Shaib Demun edhe Daut Latifin. Ajo interesant, ajo ndjenja kur ke dalë miru i delet? Ajo ka qenë një jetë shumë e mirë, që sëtë kure përkujtej, edhe sëtë kisha posë dëshirë me kujtu atë të ditë. A ka rukë na një si i ri na i dele? Po, në njerë më kujtojë që po në kanë humë, sa që, po jo në një, po duhe se gjitha. Mua vetëm një e këmë të shuë tjera të humbën. Masë që e kryve shkollimin, që ke bota, ne ke fillu me punu? Po, une punoj prej vitit, prej një shtatër, një mjenë në 79, këmë fillu e të punoj në arsim. Edhe tash punoj, të tani jam në shkollën e mesme ekonomike në Pojdia, prej vitit 1988 punoj në qender këtu, për para këmë punu në Pollat, këmë fillu e punën, një kërën Batlov, tash i punoj në qender, këtu prej vitit 1988. Si është ajo ndjenja, kur fillove për herë të parë me punu? Po, për herë të parë ka qenë një herë si pa besu është me kur këmë fillu e, mirë po një kësisht edhe këmë shku në studime, edhe këmë punu e, ajo falë të ju falenderu e, edhe babës ka punu atje, këmë pas një lidhje në gusht me babën, këmë qeni pandashëm për hirë ti, jëmë shkua, edhe kanë pranua, në atë kë punë tërti në pranua prej drejtërive të shkolla, ja si kur tash që sëtë përshamu një person krejt punë tërti arsimit, ose gjdo punë tërti i pranën vetëm një person në nivel komunal. Ndërsa atë është dhe shkollë i ka posë plesit, jënë quajtë plesia shkollës, drejtëria shkollës, e ka po përzedhjën e kandidatëve cilët kanë qenë si pas tyre më të mirët, në mesin e tyre mua më kanë përzedhë drejtër plesia asaj shkollë, për kundër që baba ka kundërshtua, dihet, jënë sëtë njerëzit që e dinë këtë rast, baba ka kundërshtua mirë, për plesia më ka zedhë për shkak se
kom qenë me vetë po fakultet në atë ku. Tash, je arsimtari gjus, që po, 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 vetëm 10 ditë ku kom punuat me tira Londër, sa prej fillimit vetëm me gjuhë dhe lëfësi shqiptore, në ku këtu kur kam marrë në shkollën e mesme, Isa Buletini atëherë ka pas tjetër emër, atëherë jëmë pranua me Londër në Byrë Teknikës dhe daktilografi. Cila Londër për qenë mas shumë ti me... Po, Londër më e mirë më duket gjuhë Shqipe dhe matematika, këtu e dy Londër për mua kanë qenë çdo herë më të mirat që i kom preferuar, so që matematika edhe shumë më e mirë më ka dosht, mirë po nga kurreshtja prej ledzime që kem pas në atë kohë, për shumë dhe erilindjen këmëtore nga erilindasit më shumë jam frimzua dhe kom martë e kom studiua gjuhën dhe letërsirë shqiptarë. Tërgëm si fmi, cilin moment e kujton hala, diçka që ka ndodhë atëherë dhe kujton hala? Pa, të të thash edhe më herët që këm qenë një, sa këm qenë në pshatë atje bari, më kujtohet me ta kur kem shkuat me bakti, ruajtjen e tyre, një dit kem pas të tret një aksident, me thonë një loje si për të tret kena pas një fatkesi, po se cili jënë të njëjtën ko, po ko pas ko. Po, jo, herën e porë, po të luajtë si varia, të nëzënëm një gjallese e mëtëm më vonë, të luajtë spori një kusherit, të bodë ushtrime e thejë një dhamë. I dyti, rasti i dytë e prejë gishtin, dërsa rastin e tretë në fund, ka vim, po thuj se në shpe, mua më thëtë një kusherit, amren halal, theshëm në tërë, u hyna nërë një rëndë të një lisit, thash për, ajë merë një guri edhe më gjuën, jo me qëllim për me mëra mirë, po erda jo për pjesë e guri të mëra në këkë dhe gjaku të e sunal, këtë ma shumë kishin ata të e se une, atë ditë nesër mund kishin me shkuë shëtitje, nuk mujta se u dash me shkuë të mje, ku të e mi lidhë e mi qepë. A këtë mendu në herë pëse ka ndodhë kjo fatkeqësi për një dytë të tëra? Po, edhe shpesherë kure kujtojmë, dhejmë që kemi hyjë, si pas mitologjisë tënë, që kemi hyjë në gjëna me atë parë, me gjallesën që e mëtëm. Më tregove për shkollem, më tregove pak a shumë për jetën, po tregëm në atë ku, sa veqarë ke qenë kur? Po, dikon më është 28 vjeqare, unë këmë shkua në shërbimin më shtarak, para se më shkua në shërbimin më shtarak, aty 2 djeta 3, para se të shkua në shërbimin më shtarak, jëmë fejuë, pas mbarimit shërbimit më shtarak, jëmë martuë. Ka qenë atë ku me mëset, apo? Pa, ka pos edhe me mëset, po unë jëmë kom pa mëset. Po, ku e takove bashkë? Po, këtu në qytetë, mirë po fati ka dosh që jena nda nga ligjën natyrën. Që sa vite? Gruem ka vdekë mund vitin 2000. Ne, ndërsa e këm 4 fëmi me te, 2 dje me 2 vojza, të gjithë jenë të matuar, të gjithë kam familje të veta, tani. Sa ka qenë e vështirë mi rritë fëmijë? Po, thëta i proverbi popullor që kur kush nuk e besë për paj ndërë. U shpesh herë këmë dizhua, jo jetimi, jo këne, jo andej, mirë po këmë posëra që i këmë po jetimat e në për farëfesë, u e di që gjithë herë më ka dukë që po e këshyrin edhe këmë thonë që sështë kur gjë kje mirë, po me rostin kur më dëdhi, atëherë di pak që është shumë rastim shtirë. Tërgëm, a keni botë arsëm? Po. Po, dosmat atëherë kanë qenë kuptohet një javë më herët, prej ditës të ejte ka filluat dosmat, dhe e rritën e hanë,
që kanë thonë thyrje kulaçet, ato kanë qenë dasma shumë, por unë thëmë që dasma më të mira se në të kohë nuk ka pasu, ne qdo dasma edhe më fshat kur është bëhë, në kujtohën shumica, knasia më e modhe ka qenë për shumë të fëmijë, të rinia, ajo, edhe ndërsa të një dasma, se no, kanë atë jeshtë që kanë gjonë dy jetë përbashkë me dasmat shqiptare. Bëshë në shpenzime edhe atëherë në atë kohë, sa ka pas shpenzime? Po shpenzimet kanë qenë edhe në atë kohë, po tash shpenzimet jenë shumë atë mdo, mirë po dëshirat edhe knasia e dasmës, se nuk asë 10% nuk është. A shpenzimet janë tani shumë atë më dha, mirë po në knasit janë shumë atë vogla. Ta është për shumë të gjithë njeni për ja shëftesën, burë e grua, fëmija kërkun, atëherë janë thirë, a e të shka janë thirë në dosëm, a jo thirë me të gjithë, me fëmi, me edhe bijat që thëjmë ne, edhe bijat i kanë thirë, se le për fare fesë atë. Kjo është edhe për atë arsye po them që knasia është edhe besoj që çdo njeri që i ka përjetuar dasmat shqiptare, të asaj kohë, unë jam i bindur që edhe sot kanë dëshirë të bëjnë atë. Ose në ashtë që janë përgatitur në abort shtëpisë, ushqimi u përgatit vetë? Ushqimi nuk kanë personi, për shembull, unë kujtoj të në fshat atje, na i kena pas 2-3 persona që e kanë përgatit ushqimin për gjithë. Atëherë kemë thonë, me kazana i kanë thonë. O, se cila, në atë kohë me tërvesa kanë thonë. Tërvesa e por e ka pos personin në cili e ka shërbyje, e ka ditë që ka mëshua në ushqimin e por, dytin, tretin, të katërtin, të funit për shemëli, në konë që kanë thonë pitja edhe të mëlerizi që e kanë shuaj. Deri atë, jenë konë atë. Ka qenë gjdo herë, gjdo gjënë e rënë? Gjdo senë e ka posë rënën e vetë edhe kërë. Tërgëm ato dytë e parat, martesës, që shkan qenë si një djallë beqarë tani? Po, kanë qenë, unë e më te për se ne kemë punuat që të dytë, edhe në atë kërë. Po, edhe bashkërët ja ka punu, edhe unë e kështu që në ora 7, për shemëll jena shua, jena shku në puna, ajo në punën e vetë, në punën time. Ka pos parashikime pëse vajzat kanë punu në atë kohë, se shumica nuk po, ka pos parashikime, ka pos parashikime, ato kanë qenë, mirë po të është, unë për veti personalisht i këmë posë, në duke të dhe baba ka qenë shumë më përparimtarë, qdo herë ka qenë për shkollimin e vojza, për gjitha, baba ka qenë një prej mësuesve në dërtë portë. Baba im në moshën 13 vjetë e gjysëm, ishë me Xhevori e ka qitë mësues. Mirë po ka kërkuar që në mos të jetë mësues, aty ku është vetëm një, për arsye se nxënësit kanë qenë shumë më të vjetër se baba. Kështu që do është dy mësues me kon, ky tjetë në prezë, që është një mësues më i vjetër. Kam dëgju shumë rase që vajzat si kanë leju në atë ko me më shkollu. Pse ka qenë kjo? Po, kam ujtë me qenë pak edhe mentaliteti. Shkollimi i vojzave, jo, nuk bënë, po ka pas raste edhe për djemë, mu më kujtojtë në vitin 79, që dë të hone e këna shua fletë parasitin për prind të cilët nuk i kanë shua fëminë në shkollë, se ka qenë mësimi i obliguashëm, e si dë mës të vojzat në përpshatra, ka qenë edhe shkolla më largë, kanë qenë kushtet shumë atë pështira, mirë po tash është tjetër. Ne në shkollë kemë shkuat çdo herë kom, së në zënë si tonë, për shumë, 1 kilometër e gjysëm nuk vje kom, ose 1 kilometër e prit me toksin. Atërë edhe
pse keni shku në kom, edhe pse keni pas shkollën larg, keni shku me vullnet, me dëshirë? Me shumë dëshirë, për arsye se unë tash, po nisna nga vetë vetja, unë e këm, çdo herë e këm parazhikua, po të kryej për shembull shkollimin e mesëm, e këm ditë që e këm dyrë të fakultetit të universitetit të Hopra, në ne. Po nëse nuk mund dhe ma ne, e këm ditë që unë me një herë hynë punë, puna në ka prit në të këmë. Së pak muna me arsytua, po jo atë shumë, për arsye se shumë më mirë është të jesh i shkolluar, po edhe mos të jesh në punë, dija çdo kund kërkohet. Kish një uni me mashatorë, spoku me mashatorë tu, ne për shembull për pora nuk kena mujtë me shkua vizita, si kur tash, po zonë Shqiprinë, a Shqiprinë e kema ndruë çdo njeni, mu më kujtët që baba im thështë, nuk marë pasaport për shkua me shkua në Shqipri. Edhe pasaportën baba e ka marë për te vitet e 90-ta, kur në mënyrë ilegale fillu me hyrë në Shqipri. Sëtë, pëse një nëzënë si Shqipëris të jetë shumë më i ditë të nëse nëzënë si jënë. Kjo është, tërë, na kemë punuar në vitet e 90-ta edhe pa pagesë. Prej nëntërit, vitet 90, derin me përfundimin e luftës, të gjithë mësimdhënësit kanë punuar pa farë pagese. Së, është tërë për mështë punu. Tërgëm fëmijët, sa ke pas mundësimi me i shkollu, me... është fatë ka qenë për mua që kom pas kushtet çdo herë të mira. Arsyeja ka qenë se ne kem qenë 7 vllazër. Kanë punu edhe në Gjermani. Vitet e 90-ta vllaznit kanë shku në Gjermani. Derin vitin 95 që e këm posë babën gjallë, mua babën ka thonë s'gutë zënë, shkoj se këm dashtë shkoj të vlavën në Gjermani, se e ka posë, ka udhesh puna atje, këm ditë që më pretë puna, më pretë si në lekte gjitha, mirë po baba nuk këm ka lejua të shkoj atje, ka thonë nëse ti shkën, ma në shpi, halashtesu me shpi se nuk mund është me hyjë, sa t'je më në gjallë. Unë e këm posë në atë kënë vitet e 90-ta nga baba, deri në vitin 1995-500 markë, po të flasë marka që ka qenë, vetëm me dalë, me mojtë punën edhe në kafe me hargjuë me shë kur të hy. E pëse kështë dëshirë me shku jashtë? Jo, këm posë dëshirë gjatë pushimit, vetëm pushimin. Mirë po baba nuk më ka lejuas pushimin me shkuë, ka thonë këtu kije me nejtë, e në vitin 1995 kanë ndrua jetë baba, vllaznit i kanë dhonë atëherë 1000 marka me kryu në shpenzime të mijat, vetëm të mijat me shokë në për kafe, edhe mësimin më mojtë. Ndërsa fëmijët që më pyete, nuk kanë pasë nevojë për mua asë një herë, tu ju falinderua vllaznit. Ata i kanë ble me veshë, me mbathje, me gjitha, është më te për kur edhe më dishgruaja që me të në fëmija, se fëmija i vogël vetëm emergjensën e mendante, se ka qenë 2 vjetë e gjysëm, vetëm kur ka dole emergjensa ka thonë këtu e nëmë në shpeshe. Kurse 13 e kanë ditë e kanë përjetu, ranë, po të është skimësë. Po. Tërgëm, e ka nëjë kush profesionin të në për fëmive? Djali, vajza e ka pasë në gjumë dhe letërsinë Shqipe të regjistruar, vitin e parë, mirë po martuët, fëmija edhe nuk e ka ndërprej. Për momentin i ka ndërprej studimet, djali i dytë ka krye ekonomikun, mirë po merët me krejt tjetër profesion. Ka filluë më herët atë profesion edhe tash ka një punëtor, punojnë bashkë atë ka tjetër. Po një për mbesa ki? Po, një për këm, djali i malë ka shkuat të vlavën në Gjermania, atje është i martu me ka një djali, sëtë ka shkuat
dhe në aeroport tashe të shova, u ktheva prej aeroportit. Qështë është ajo ndjenja me pas një balën besa, është ndjenja mirë? Po, ndjenja mirë është, po, mirë është, po une thëmë drejten, pak, po më knasin që për shumë djali është në Gjermani, atje nuk kam asë një knasësi. S'ke pas dëshirë? Ja, dëshira ja me ka qenë këtu mirë, po gjatë luftës kam përjetu edhe gruaja ka përjetu e rastën shumë trangë për arsye se kur i kanë larguar nga Prishtina, gruën me fmi, në hënë të lezet, fmija pësa kanë hypë në autobus, ata janë metë në autobus, ndërsa gruaja me vojzën e vogël, se fmija i katërt ka qenë vojzë, ka metën të, ata kanë shkua në kërë që kanë nëjtë atje, mbi 3 muaj ditë nuk ka ditë kur kush për ta, për arsye se jenë regjistruar mbi emër tjetër, kush se kanë filluar me shajt, i kanë marrë, i kanë regjistruar të e hajdi me neve, atë jenë kur fe, kanë thonë tjetër, kush jenë fëmijë të mi, pas 3 muajve rastësisht një pusherin, që kena shujtë më trafatime, kanë forë dikush prej Gjermanie në Korç, ka pyet a ka nëjë njëtë po dhjevë sa tu, kanë thonë po jenë 3 fëmijë. Mirë, po mbiemri nuk është përputh me mbiemrat të cilë t'i kemë në në lapë, edhe thët, a ka mundësi me ju thonë me ardhë pas një gjysë mëre me e telefon, e merë numre një prej ati kush ka qenë të biseduën në Gjermani, edhe pas e thirë me një herë, ajo më trafatime e thirë vlonë, thët, po më duke që i gjeta fëmine Fadilit, të të ku dhe të Shqipëri, dhe të janë Shqipëri dhe që u shku vlovë dhe të s'ka shonë së në Shqipëri me kun, mirë po se të fëmija, se të janë mbi emrin ndryshën, se të a fëmija janë me emrin e fëmive ti, se djali e ka posi mojë flamur, vojza vjodhë, edhe djali i dy qlirim, se të emrat janë fëmive ti mbi emrin ndryshën, thet po mere këtë numër therë pas një gjysë mërët, e kur thirë vlovë prej, se në Frankfurt jenë vlozën, kur thirë, si janë jenë vlovë, djali zërin vlovë të në telefon, i thetë mirë, se mirë gjëtë quen, ati i bjetë fekt atje, nga gëzimi mirë, po atje është përhop, lojme që une jenë vro dhe ka nejtë shumë një për farefes atje të vlaznia. Tu me ndua që kur të edhe kur i qesin uje, ja bjen vetë dijen, lovë, të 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 me ndua që e murë vërshë unë i më vronë luft, të të jë, të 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 mija, të të qështu, qështu, të të djali i Fadilit, të një e thirë vlonë, se vlonë ka qenë të të me gruët vete, me gruët timën edhe me vojzë, të të shkëmërë se jenë qështu, edhe lovë të një ka shkuë me kërë, me mbijem në mirë, po ka pas atë edhe problemet, të deri ka morë se mbijem dhe për... Këmë qenë luft. Luft këmë qenë. Nuk i pas ke përjetu këto... Ja, unë atë nuk i këmë përjetu, unë në dy ditë pa i qitë prej Prishtine, jom shkua se të dojtë, këmë posë shëshën atë, të dojtë e bobës, me dë kusherijën, akon atë, e ata kur i kanë largu, unë nuk këmë ditë, unë rastësisht në përmes telefonit që i kemë posë, ne i komandanti u shukës këtu, ja këmë dhonë numërin e vlovët edhe ka bisedua, atje se i këmë thonë nëse i kanë largu, se kemë posë informata që për i largujnë popullatën prej Prishtine, nëse i kanë largu, unë besoj që fëmija edhe kretë familja është në tetëvë të, me shte vlovët. Thëme, e ka marë telefonin, ka biseduë me vlovë, i ka thonë a i e vlovë i profit, po qështu ka thonë po në tetë, po edhe a i s'ka dosh me të regu që më në detali, po në tetë, edhe në radiolidhje më kalem e u që jenë tetë, më vonën e i këmë ditë këtë të gjitha, pas këthimit. Edhe atë, gruaja vesh ka marët, se së mundja mjekë që më kanë thonë, për shemë profesor Rizabinishi, që më ka të regua, ajo është krenë nga
mërzia, po 3 muaj më s'me i di, 3 fëmijë, ka qenë shumë e rënë edhe për te. Ajo ka hjek më shumë se sa une, se une nuk i kum ditë, se edhe po t'i kisha ditë, do shta isha ndo me shku me i ly fëmijë mirë, po nuk kum ditë. S'ke pasën? Po, jo. Ka qenë ku e fështirë për të gjithë në atë ku, po tash qa bën, qa bën gjatë ditës, halo mirë është me profesion? Po, momentalisht me profesion, mirë po, kjo greve tanishme është të mbrejtë. Sa po të mungojnë studentat? Mua shumë, unë e kom pas mundësi, me një herë pas luftet, nalë më në shtabë, mirë po, unë me një herë jëmë këthyje, ju këmë rëgë punës të cilën e këmë pas edhe më herët. Asë një herë vetë vetë nuk e këmë menduës që mëjë tjetëj pa prezencën e në zonësit. Mirë po, tash, kjo është të më befasua, kjo greu, për arsye se kjo greu ka mëjë tjetë shumë më e fryqme, edhe më e kapshme, edhe për populatën, edhe për neve, si kur t'ishin kërku atë është ka jenë nënshkruë para 6-7 viteve nga kjo sindikat, kërkesat, e nesët i realizojme në përmes avokatëve të ndryshëm, asë një nuk po i realizojme me të njejta, dikush më shumë, dikush më pak, dikush nuk është, asë në aknashojnë vendime, vetëm thujmë që ka shmjetet ka ndollën gjelë lëgari. Këtu, se cili mësim dhe në si Kosovës për momentin mesatorën për flasë, e humbëm dikun 70 evra, në mujtë. Në bostë marvesh jështë jenë nëshkruën nga kje sindikatë. Si kur të ishim kërku aty, s'ka posë në vëjtë kërkuën tash 100 evra. Po edhe si kur na jipën, po, vetëm aty është ka i merituim. Po këto gjeneratat, cila gjenerat të ka pëlqy ma shumë të i prej studentav? Tash rinia, qëfar mendimi ki për? Po, tash ka ndryshu shumë, po të thonë. Cila gjenerat ka qenë ma... Une, pas lufte, shumë ka ndryshime, shumë të mëdo. Une di që edhe gjatë shkollimit, në për shtëpia, që ka në thomë shkëmë, shtëpi, kemë kodra që kemë qitë shumë më të mirë. Tani të gjitha kushtet i kanë më të mira se ajo gjenerot, po mësimi është shumë më i dëptë. Qa përësia që shëpër ta? Une kisha me i përësit gjdo njeni, nëse nuk e njën vetën për shkollim të më të tjeshëm, letë e mërë atë profesion të cilin me ndonë, që i delësat. Për arsye se, unë po thëmë në ekonomi për shemë, sonë zonësit ka dorë, ekonomist, shpediter, doganier, bonka e sigurime, asë një kun nuk shkujnë. Të gjithë sëtë punojnë në profesionit ndryshme. Po edhe nëse po shkojnë jashtë në përëndim, asë njenit kjo shkollim nuk po i kërkohet. O shkolla teknike që e plëtsën edhe kur shkojnë jashtë, paguat me një shkollim të mesëm. Jo shkojnë shkollimin e mesëm paguat me punëtori thjeshtë në përse me shkollë fillore. Kjo është gabimi që po bërë. A kindo një falenderim për fënd, kënë e kështë falendru për mes kamerës? Kisha me i falenderu të gjithë mësim dhënësit që kanë dhonë kontribut edhe nga kanë shkolluë ne. Për nga kurështë, ja tash për të thëmë që më bërë, këtë pyetje të regoj që para 3-4 muajve kom qenë në Akademin e Shkencave të Kosovës, ku e kom kërkua profesor doktor akademikun e Recep Ismailit, edhe ju kom falenderu edhe profesorit Recep, po edhe të gjitha ta profesor të cilët nuk janë në jetë e që ne në atë ku kemë thonë tash konkretisht profesor
Hasan Mekulin me letërsi jugoslave dhe letërsin botnore, kur edhe është të gjithë student e kena kritikua pse po në mundër në seni, tash po e shëf edhe shumë më shumë meritat e tyne. Të gjithë atyne mësimdhënësve të cilët na kanë mësuar prej klasës parë fillore e deri të profesori Murat Blaku që kom pas temën e diplomës së bashku me Mehdi Bardhin edhe Fadil Sulejmonin i falenderoj për gjitha ato që i kanë kërkuar nga ne. Unë të falenderoj shumë për kohën edhe që më tregove pak për jetën tonë. Faleminderit edhe nga ju, knasia është e imja, këm dëshirë vetëm përpara këtë popull, me shkuat me të gjitha mirat.